Unë jam Arta Marku dhe juftoj në bibliotekë. Të dashur miq të bibliotekës, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do të flasim sonte për librin Jetë Shkodrane. Autori është Cuk Simoni. Vjen për të parë i botuar e ka përgatitur Ardian Dreca. Është i ftuar im për sonte. Zotin Dreca, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Rreth 4 vjet të shkuara, kemi folur bashkë, kemi bërë një intervistë për librin e Gjevalin Gjadrit, Letra Gruasime të Vdekur. Tani, ju keni përgatitur Jetë Shkodrane, midis këtyre dy titujve, ka një sër librash të tjerë. Duket sikur në kryot përshtypja, sikur jeni duke të shpluhurosur një periud diku midis fundit të viteve 800, fillimit të viteve 900, a janë zbulime rastësore apo janë kërkime të qëllimshme? Mendoj një farë sensit janë të dyja, edhe disa janë zbulime rastësore, disa tjerat janë gjurmime qëllimshme. Ajo që më ka tërheq është mungesa, më ka shqetësu mungesa vëmendjes në një plejadë autorësh, të cilët për arsyna historike, kontingjente, kanë kaluar nga plani i dytë, janë zhduk komplet nga skena, nga historiografia shqiptare dhe nga historia e letërsisë shqiptare. Dhe më kanë tërheqë se disa për e tyne, me të vërtet, si që është rasti i Gjevalin Gjadrit, po edhe i Cuk Simonit, edhe i në një tjetërit, meritojnë me unjo dhe meritojnë me pas vendin që i takon në historinë e letërsisë shqipe. Por me sa duket kjo periudhë gjithsesi është e mbushur, ju përdorni një tokë fjalësh, unë për herë të parë hasa në parathirin e librit, Shkolla Letrare Shkodrane, nuk është në fakt, në fillim mendova se ishte një term që i keni krijuar ju, por në fakt nuk që nga kështu, sepse siç sqaroni, flisni për repertorin e larmishëm të një laboratori shkrimtarësh që dikur përbënin atë që me krenitë arsyeshme quhej Shkolla Letrare Shkodrane. Ç'është ky tokë fjalësh? Çfarë përfshin? Çfarë periudhe është? Çfarë tiparesh ka? Në periudhën e mas pavarësisë, mënyrë natyrshme, jo mënyrë rastësore, është kriju dhe ka marrë një formë të spikatën, ajo që njihet, edhe noshta koliqi është një nërë të partë që e përkufizion kështu, Shkolla Letrare Shkodrane, madje janë në vetë vetë, janë dy shkolla, dy rryma, njëna është ajo autorve franceskanu, ose ato që gravitojnë rreth botës franceskanë, edhe që njën influksin e ati që është korifeu fishta, dhe tjetra është një grupë autorës që paka shumë dalin nga kolegji Saverian, janë afër traditës të jezuitve, dhe shkollë letrare një sens shumë gjanë dhe poliedrik, do të thoja, pëse kjo shkollë është edhe një shkollë përkthimit, përvec se shkollë krijimtarijet. Janë përkthysat të mlaj, përkthysat letërsisë gjermane, përkthysat letërsisë italiane, letërsisë greke, latine, dhe kjo gjë ka pasunu, pa dyshim, jo vetëm deri në vitin 1944, po edhe mrapa, shumë prej këtyne misve, e thanë në sensin e përgjithësim, Shkolla Letrare Shkodrane, kanë viju edhe përkthimet, edhe i krijimtarinë e tyre. Disa jashtë atdheut, disa tjerë, edhe në atdhe, për shumë, kemi përkthys të mrekullueshëm të letërsisë italiane, greke, latine. Këta përkthyes ishin ata që kishin studiuar jashtë dhe ishin njohësit e gjuhës të vendit ku kishin studiuar dhe njohësit e shqipes. Nuk është se ishin, të themi, përkthyes profesionist. Jo, besoj, për nga ana e formimit ishin profesionista, ishin filolog njohës të thellë të gjuhës. Për nga ana e profesionit, shpeshherë, për shkak po të marrim Guljem Dedën, përkthyesi i Orlandit Shmendun, laurohet në Universitetin e Padovës, por përkthen rreth 11 vite, kam kujdesu para shumë vitesh botimin të përgatit para thanjën e Orlandit të Shmendun, e përkthen në internim nga Tepelena në një fshat firit në rrëth 11 vite. E njëjta gjë ndodhi dhe me Mark Demen, me Gjorgjiket e Virgjilit. Nga ana e formimit janë intelektual, janë profesionista. Nga ana, mas nëj, e jetës të përdiqme, ato që mesin Shqipëri. Ka disa tjerë që shduken krejtësisht po alan gjurëm, si që është rasti Frano Alkajt, që i kishte studiu
në Bukuresht, filologji klasike, përfundon në Amerikën e Jugut, por ka përkthime të jashtëzakonshme tek përkohshme të Hylli Idris, për shembull, të autorëve klasik. Më bën përshtypje, ndërsa lexoja këtë libër, po mendoja për praninë e theksuar të Shkodrës në tekstet e autorëve shkodranë. Jo vetëm ky libër, por edhe të tjerë, kam lexuar Simon Rotën, ju shkruaj për Vejtin dhe Shkodrën, që përshkruan pak a shumë Shkodrën e kapërcyellit të shekullit 19 dhe 20. Vetëm pak ditë më përpara kam lexuar një libër të Stefan Çapalikut, është një libër i sapo botuar në fakt, por është Shkodra e viteve 50-60. Ju gjithashtu keni Shkodrën tuaj në librin pa pikë pa presje, po të vazhdoj, lista është shumë e gjatë. A është kjo një tipar i trashëguar i shkodranëve, apo Shkodra të ofron një lëndë të tillë, të cilën nuk mund të mos e shkruash? Besoj edhe aktiviteti i shkrimtarëve të mirëfillt e kam fjalën, edhe vetë vëni ndërthurë në mënyrë të natyrshme, shkrimtari prodhon, krijon atë Shkodrën e tij, e Shkodra nxjerr shkrimtarin e saj. Këto dyja, kjo është një binom, që në autor si Koliqi, Shantoja, jeton dhe krijon në mënyrë të natyrshme imazhe të një qyteti që sot nuk ekziston, ndoshta edhe s'ka ekzistuar asnjëherë, nuk ka asnjë lloj rëndësie. Ka rëndësi që është pa, dikush e ka pa me atë sy dhe ne e lexojmë nëpërmjet syve të tij. Unë jam i bindur se thot Henry Wölfflin, një estet historian arti, që e bukur është që ndon tek syni i atij që shikon. Ajo mund mos ekzistojë në fakt. Prandaj çështja e këndvështrimit është çdo gjë. Prandaj diskutimi akademik rreth së bukurës duhet kufizuar në pjesën konceptuale sa më shumë dhe i duhet lënë më shumë hapsin shijimit të saj. Le ta shpjegojmë duke u nisur nga libri juaj pa pikë pa presje. Çfarë kishte Shkodra që ju bëri ju të shkruanit për të? Po, Shkodra ka një forcë, nuk mund të them vetëm për Shkodrën, po të gjithë vendet ku një person formohet. Nuk më duket se është në të gjitha vendet, më duket se është tipike e Shkodrës. Nuk kam lexuar shumë libra të themi për Tiranën, të Tiranëve për Tiranën, të themi për të Vlonjadëve për Vlorën. Jo, kam lexuar shumë libra të Shkodranëve për Shkodrën. Në rregull, unë nuk deshta me përjashtu, por forca formësuese që ka tek personaliteti një qytet si Shkodra, që është shumë e larmishme, ka kontradikta të thella, ka një dialektik shpirtënore shumë të spikatun, mrena për mrena, është e veçantë, natyra edhe njerëzit, ka një shpirt që lviz, edhe sot që është në dekadencë të plot, në gjitha pikpamjet, prapë se prapë, inercia e skalumes, ajo idealja e vetë entitetit urban, na ban me dasht, pra sot do që ta shkatrojnë, ta shpërftyrojnë, ta minimizojnë nga ana ekonomike, shpirtnore, kulturore, prap me diçka, dhe është gjithë një shpresa që të rinxalët. Ka forcë formësuese tek personin, lënë gjurmë. Sidomos, kur është në periudhë dekadencë, është një lloj prirje e njeriu për të kthyer kokën pazë, për të parë gjëra që dikur kanë ekzistuar, mund mos kenë qenë realisht ashtu siç autori e përshkruan, po autori i shesit bukura dhe... Unë kam pas... Për të kundërvën këti, kësaj dekadencës. Po, po tjetër. Unë një kështu frik kam pas, para 32 vjesh kur kam ikë për e Shqipnijet, se atë do të mëri me jetu, muhan me superuat tramën largimit për e qytetit të mtlinjës. Pse edhe kur kalosh e urën e Baçadhekut, për me dalë me shkudikun, me një herë më artë madhi, thoshe, kur po këthehem, edhe kur shkoshe në pushime dikun, me zi shpëri që me maru pushimet edhe mu këthy. Ashtë diçka e pa thanshme, e pa përkëthyshme në koncepte logike, por funksionon. Po më vitë në mëndi tani disa poezit Koliqit, Shkodra në mëngjes, Shkodra në mesdit, Shkodra në mbrëmje, Shkodra në maj, i ka shkruar kur ai nuk ishte më në Shkodër? Një pjesë tyne, gjurmat e stinve, është vjenë masi që a i ka eksperiencen e jetës në Zara, në Itali. Një pjesë, pa tjetër që kur nuk jetote ma në Shkodër,
por gjurmën e Shkodrës e merr e ka gjithkund me vedi. Patyshim. Jetë Shkodrane ka në qendër Marien, është personazhi qendror, një personazh i jashtëzakonshëm, në fakt shumë i papritur. Ajo rreth saj zhvillohet drama e saj dhe e gjithë personazheve që gjithë kanë lidhje me të. Mirë po ajo që bën më shtypje është ky imazh në kopertinë. Më duke se lidhet në mënyrë të përsosur me përmbajtjen e librit, me vetë Marien. Është një vajzë e bukur, që është, si thua, e evidentuar, është superiore në krahasim me të tjerat. Është vërtet një skenë e jetës Shkodrane, po të gjithë personazhet e fotografisë sikur e pranojnë, sikur nuk kanë rrugë tjetër vetëm të pranojnë superioritetin e këtij personazhi. Kjo fotografi më sa lexoj është e 1913-s. Po të kishte qenë 30 vjet më parë, do thoja që Marubi ka fotografuar pikërisht Marien, por nuk është kështu sepse është shumë vonë. Ç'është kjo fotografi, si e gjetët, si u lidh me subjektin? Unë do shkrimin e librit Suksimonit ka rrëth 15 vjetë që e kam dhe prisja që familjarët ishin gati ato për të botu, për dhanë lejnë me e botu, se ashtu duhet jetë gjithmonë janë. Sigurisht. Mëse duhet ata hezitonën, kishin dilema. Po, nuk e di. Duket se ishte një proces, gjithë si duhet e kaluar. U poq momenti tashti për me dalë libri. Para disa vitesh, ka rrëth 5-6 vjetë, po baje disa kërkime, ishe të baje disa kërkime të kë arkivi i shoqënisë gjeografike në Romë, edhe për gjana krejt tjera. Tek pjesa e fotografisë, nesha tek koleksioni i konsulit Carlo Galli, që ka kënë konsul në Shkodër, në fundin me njëherë mas pavarësisë. Ma dje është një personazh jo pozitiv, fishta ka neshet me te, është shkaktari i mbylljes të hyllit drisë në 1913, po për te i kësaj, një person që ka jetu në Shkodër, edhe e ka jetu Shkodërin, aty po është këtë foto, edhe nërka që kishe lexu dorëshkrimin, thash, në qo se një dit, do të botoj, kja është fotoja ma do me thanëse, se foto për Shkodërin së muajnë, Marubi, Pici, Jakova, ka me mija. Por, thash në qo se një dit, do të botoj, kja është fotoja ma përshtashme. A shumë e qudishme, momentin që doli libri, një zojnë nga Shkodra, më shkru në dhe më thotë, kja është gjyshe eme. Edhe, me të vërtet, nisi disa foto tjera të... I kam parë në Facebook në kësaj vajze, në një mosh të avancuar. Edhe është i qudishme, në të gjitha fotot cilat kam dokumentohet ky person, kjo është fotoja vetme e qeshun, besoj nuk është vetëm mosha e re, se këtu është krejtë re, por është qasti noshta maj lumë të një jetësaj i fiksum në fotografi. Sepse në fakt kishe një jetë dramatike, apo? Jo, një jetë normale, besoj, asë gjatë dramatike, por edhe tek jetëa normale ka momente që egzaltojnë. Tash së fundit, ma dje par dje, edhe një person tjetër kishte identifiku dy gra tjera që janë foto. Kujtesa historike, edhe libri, edhe fotoja, e kultivojnë kujtesin historike. Kemi nevoj për te, për me kuptu procesin në përmjet cilit kemi mërrit deri këtu. Edhe nuk është një deus ex machina, është fruti përpjekjeve të pa zakonta, se ne jemi, vazhdojmë me kënë dopt, me kënë pak, me njëmi menje, nërshme edhe të kunër ta, me gjithë dhe kemi mërrit këtu ku jemi, dhe besoj është një, sota që shpeshirë njëna pesimista, po për me e kuptu se këtu ku kemi mërrit, duhet me e kuptu procesin në përmjet cilit, e fështirësit e procesin në përmjet cilit ne jemi ku jemi. Jetë Shkodrane është titulli. Thoni ju në parathërni e thoni që kishit një dërshkrim, në fakt, jo dërshkrimin original, po një dërshkrim të daktilografuar, do të flasim pak më vonë. Po të rrim të këtitulli, është në fakt shpjegim i fjalë për fjalë shumë i një aspektit të librit, sepse libri realisht përshkruan jetën Shkodrane, se si ata e perceptonin jetën, se si jetë atyre zhvillojmë, disë pazarit dhe banesës, se si kishin shtëpit, se si kishin dyqanet, oborret, rrugës, se si ishin veshit e tyre, festat, se si zhvillonin.
Shkodranët e gjysmës së dytë të viteve 800. A ishte ky titull që përcakton një aspekt të librit, titulli që vetë autori kishte përcaktuar, apo e zgjodhët ju? Pse ka këtë titull libri? Jo, është titulli që i përket daktilur shkrimit. Mm-hmm. Nuk kemi asun dhe as kusht. Ju dhe nuk... mund ta kishit ndryshuar titullin? Edhe mund ta kishim ndryshuar, pse nuk është, nuk i jep atë shumë të drejt mërnis librit. Është vetëm një prej, si që thotë ju vetë, një prej aspekteve. Se po mendoja që, pse jo, do t'i shkonte shumë titulli të fejuarit, sepse përmendet libër, sepse personazhi e lexon, e rilexon atë libër, ka shumë të dashur. Edhe lidhet shumë me noshta të fejurit do ta kishte, do të ishte një noshta pak tepër i si i frym, me që ekziston të fejurit e Manzoni dhe mas pak vitesh, ohan, në kohën që ai ishte aktiv, Cuk Simoni, Mark Harapi kishte përkthyer dhe botu një përkthim të jashtëzakonisht i kujdesshëm Manzonin. Por sigurisht ky titull është shumë pak për këtë libër, por kemi respektu daktilshrin variantin original. Nuk e di po mendoj tani Maria, cilin libër lexonte? Lexonte variantin italisht apo përkthimin në shqip? Variantin italisht, po atjetër. Le të flasim pak për dorëshkrimin që keni marrë në dorë, sepse thoni që aty këtu kishte jo thjesht pasaktësi, por largime të dukshme nga origjinali. Si punohet në këtë rast? Si keni vepruar për t'ju afruar sa më shumë të mundur origjinalit? Çfarë problemesh konkretisht kishte? Atëherë, nga ana filologjike, rinartimi i disa pjesëve të cilat një person i panjohtën që kishte punuar përmi dorëshkrimin origjinal e kishte hedhur në kompjuter, dhe nuk kishte as fail, as gjë, as një lloj shpjegimit. Ishte e vështirë. A ju keni marrë një dorëshkrim të hedhur në kompjuter, jo një direktorografim? Një dorëshkrim i hedhur në kompjuter, që kishte njek, origjinali në këtë moment nuk gjendet, shpresoj mos ketë humbur për gjithmonë. Problemi ishte që a da shumë kohë, janë punu shumë vite me të, edhe pse është për nga volumi, është një libër 200 faqe, nuk është një gjë e madhe. Nuk por, është që vogël, në fakt, 200 e ca faqe, 260, po është me shkruajnë vogël. Është me shkruajnë vogël, okej. Është dasht me kuptu cilat janë format kanonike të Cuk Simonit, minajt besnik atyne dhe aty ku teksti ndahet ose trathonat pjesën, formën kanonike, po thona format foliore. Pra flisni thjesht për gjuhën. Për aspekte gjusore, asgjama tepër. Edhe shenjat e piksimit, hermaseret. Koncepti që kanë pas për shenjat e piksimit është krejtësisht tjetër me tonin, pse ka pas një ndikim në bazë gjuhëve që kanë njoht autorët e nërëshëm. Gjuhëve të huaja. Kanë... Se cili kishe variantin e vetë. Po, nga një herë ajo e banë të lollshëm leximin. Por ata që janë janë varë prej kulturës italiane, kanë përdorë pak a shumë rregullat e piksimit të gjuhës italiane. Ato të gjermanishtes kanë bërë një jetën gjë. Teksti nuk është një tekst shumë i lehtë në vetë vete, pëse ka një mënyrë shprehuni që sot është të i kalu, është një mënyrë shprehuni që sot nuk përdoret ma, edhe në qytetin e Shkodrës. Me gjitha të, veçantia, këti tekst është se ka freski. Është një tekst i frest, edhe aty ku bëhet e fështirë me një ek, se ka vene ku ka një dramaticiteti nalet, ka vene ku nuk vetë teksti sikur ngurtësohet. Me gjitha të, është një lexohet me shumë knaci. Unë edhe në fakt, unë gjukoj kështu që unë nuk e ndjeva këtë problemin, pra ngurtësimin, sepse vura re një lloj magnetizmi. Pra po thoja që e mbështes këtë idenë që leximi është shumë interesant, dhe në fakt nuk e ndjeva këtë, si thosh, ngurtësimin. Aty ku nuk zhvillohet diçka, është shumë interesante për shkrimi, sepse është një botë që është shumë e largët dhe më pëlqen ta njoh. Kishte tekst gjatë gjithkohës një lloj tërheqje, nuk e ndërpreva librin. Po dua të rritej pak tek çështja e gramatikës, e drejtshkrimit, e shenjave të piksimit. Atkohë në Shkodër thatë ju nuk kishte rregulla. Në fakt libri
është mbaruar në 63-shën, në 13 qershor të vjetit 1965. Shkruan vetë autori në 64-ën, qëngësh botuar, qëngësh miratuar në Prishtinë, një drejtshkrim i gegnishtes. I shqipe se quajnë ata, por baza ishte gegnishtja. Unë nuk e di nëse kishte hyrë në atë kohë në Shkodër. Por prapë se prapë, a i keni mbështetur ju, në mos jo autori, e keni mbështetur ju në një drejtshkrim të caktuar të gegnishtes? Po tjetër, drejtshkrimi i Prishtinë si 64-shit Idriza Jeti me grupin e bashkëpunëtorëve, sigurisht autori këtu nuk e ka njohur, por ata që kanë përgatitur drejtshkimin kanë njohur letërsinë cilës i ka përkit autori. Kështu që ka një marrëdhënie ndërsjellët, nga një anë është marrëdhënia reale, nga ana tjetër është pasive. Autori nuk e ka lexuar. Megjithatë, aty ku ka pas luhatje në drejtshkrim, disa forma, disa shkodranisma të skajshme, kam preferu me i najt besnik, me i najt me njek variantin ma modern, ma të fundit të gegnishtes, të ju bazu të kushrini ti Ernest Koliqi, pse janë kushrit parë, i cili ka pas mundësin me lavru gegnishten në kushte lirijet. Ashtë përfundun 65 në libri, për shtypja kur e lexon është se ka shtrezime, punën për shkrimin e librit, ose të paktën materialin, e ka pas të hershëm. Edhe është një ngjarje, ka nota autobiografike, bëhet fjalë për një person të real, Maria është një person real, që ka njerëz që sot janë 90 vjeçë, që dhe njohin, kujtojnë. Kanë një person që ka bë në fundin e jetës vetë një plak shumë e hishme që ka bë bamirëse, filantrope, ka ndihmu njerëzit. Dua të ndalim, të qëndrojmë edhe pak këtu, sepse në libër përshkruhet historia e Marijës, kuptohet jeta e saj, se nuk të preferoja ta zbulonim subjektin, sepse shumë rëndësishme drama e jetës Marijës që të lexohet. Megjithatë ajo ka një histori tragjike. Në fund fare ajo vendos që të bëhet murgesh, nuk do të martohet kurrë. Mirë po termi është murgesh shtëpie. Eksakt. Çfarë do thotë? Në fillim fare vllai vet Leci, që është një personazh disi i lehtë, ai gëzohet kur Maria e merr këtë vendim sepse thotë që ai nuk do të largohet nga shtëpia. Mendova se ishte gjykimi i gabuar i Lecit, thash një murgesh nuk rrin në shtëpi, në fakt një murgesh shkon në kuvend. Në fakt kjo pas kushton një murgesh shtëpie. A ekzistonin të tilla, çfarë bënin, si funksiononin? Si ishte misioni i tyre? Ka pas, edhe sot ekzistojnë, edhe në atë kohë kanë ekzistu në Shkodër, ka pas, edhe në Malësi ka pas, personat cilët janë shuguru Zotit, janë konsakru Zotit, por kanë jetu në familje, nuk janë martu dhe kanë bë një jetë lutjet, një jetë përkushtimit në njerëzve në nevoj, dikush a marë me jetimat, ka shku njetimore, ajo që quëtë sot punë nëjmë vullnetare, solidaritetit, janë veshë në nëshë, kanë pas një veshë, nuk janë veshë si murgeshat, por nuk janë veshë asë si gratë e martume dhe asë si gratë e veja dhe asë si gratë e pa martume. Kishtë një situashë uniformën e përcaktuar. Exakt, janë duhan për mu njohtë me njëherë. Kanë këndë njohtu në edhe nga kisha katolike, dhe kanë pas një rol social në atë moment, një rol social edhe fetar, kuptohet. Me që paska që në historie vërtet, qëfar ndodhi me këtë familje, që kishte vetëm Marien dhe Lecin? Nuk ka, no, në historie e vërtet, pjesa... E flasë për pasarë, si flasë për quarin mëtej të gjakut. Ka viju, kuptohet, me Lecin, ka viju familja, janë, besoj janë e ne, pinjojt saj familje, nuk ka më rëndësi, që ishte një kuriozitet, jo kuptim plot në krahasim me vepër, një familje normale, ka viju me masartit e saj. Ajo që menoj është rëndësishme, është që ky autor, Cuk Simoni, që është thujse i pa njohtu, në anë njëhet vetëm për specialistave për vepra tjera, përzgjedh një figurë femnore, dhe i jep rolin emancipus të një shoshnie që po dilte nga
ndërthojza feudalizmi drejt realitetit urban, drejt krimit një boshizie me firmarje europiane. Për zgjall pikrisht një femën, një gru, e cila është ma e ditun se tjertë, ma e matun, ma me një hapun, ma e guximshme, dhe nuk është, si që thamë për para, nuk është vetëm një skenë e jetës shkodrane me cilën përballet Maria. Maria përballet me një prej elementave esencial të jetës, me të keqen. Maria ka një jep kuptim i jetës të kalun në përmjet të keqen, atë keqen universale që i prek gjithë personat në entitetet nënshme. Maria në prek thelsisht sa është jetime, arrit panan, dhe vetë në gjarjet si që fillohen në roman të regojnë se ka një forë shpirtnore, i jep kuptim jetës të kalun në përmjet të keqes. Dhe tek tema universale, pra që farë rolit ka keqe, se të keqe mundet edhe me të shtypë, me të shkatru komplet, ose, ashtu si që janë temperaturat e nalta, e ndonë arin nga skorjet, edhe nëzjerën pah vleren, vleren e mirë fillt personit, tek Maria kjo gjanollë, dhe një kosisht, në përmjet dramës personale, ku është tema universale e skeqes, Maria din me ilan vendin e caktum edhe liris, sensit të dheut. Se mos harrojmë, 28 nënorin, 1912, është një datë, nuk them rastësore, po është një datë e cila i sjell pamarsinë shqiptarëve, por nuk i ban të lirë shqiptarët për nga pikpamja ndërgjegjes. Se nuk është kaq e thjeshtë. Shumë prej tyre nuk janë të pamvarur. Edhe atë pamarsi nuk mrin me jetu. Autori ka aftësinë me u distancuar prej klasë, të cilës i përket klasë rrëshpërve, edhe me i kritikua ta për individualizmin e tyre, për mendjet sektësinë, madje personazhi tjetër është një tribun, është një djali ri, noci, që vjen prej popullit, që ka studiu jo është, nuk është pasanik, vën rrezik jetën e vetë, vën rrezik gjithçka për atë dheun. Pra, nërthuren bindshëm, edhe në mënyrë të besueshme, të kuptueshme, për faktin se vetë jeta është e besueshme, se kjo roman njek një fill të jetës, kuptohet, e ka lënë me një gjuhë shumë të pasun, ka aftësi të penetrimit psikologjik shumë të fortë, si përsa i përket realitetit antropologjisë jetës të femnes, ashtu dhe të mashkullit. Po të vem re, ju e keni lexu dhe e keni vure e pa tjetër, shprehjet që a i ven në gojën e një femnet, vajzet pa martume, janë krejtësisht tjera nga shprehjet që ven në gojën e shoqes, për shembull, një elementi tjetër. Shprehjet që vën në gojën e një personi të besimit katolik, me besimit musliman, të një mashkullit, një femnet, ty rikriju edhe ty nxjerrat edhe diglosin seksual, edhe diglosin fetare, më në qytetit, është folë mënyrat nëryshme, janë përdor frazeologjit nëryshme, malkimet ishin nëryshe, urimet ishin nëryshe, dhe jep përqën identitetin e si cilit personajsh të rikriju mënyrë të besueshme, bindshëm, këtë botë vogël, se në fundit ishte një qytet i vogël, nuk ishte bota, po atë botë vogël e jep në mënyrë kapilare, të thellë. Dua të rrim tek një përmas e Maries, që është pak e çuditshme që ishte në atë kohë, se mesë duket njeriu e ka brenda, kanë fjalën për përmasën e lirisë, njeriu e ka brenda lirinë dhe aftësinë për ta menaxhuar atë. Sigurisht që Maria e kishte këtë përmas lirie, i merrte vetë vendimet për jetën e saj, ajo ishte një grua e bukur, po ishte shumë e mençur dhe inteligjente gjithashtu. Ishte e shkolluar padyshim, por ishte edhe mjedis ku ishte rritur, pra këtë lloj lirie që ajo e kishte, ja mundësonte babai për ta vënë në veprim. Këtu shkrimtari vazhdon të mbetet në realitet, pra tregon një histori të vërtet, apo ja shton këtë përmas gruas për t'u afruar si model lexuesve, pra po vazhdon të luajë rolin e emancipuesit? Unë mendoj se forca emancipuese marrë në shoqënisë nuk është vetëm në mendjen e ideologëve përparimtar, progresistë, në mendjen e shkrimtarëve, poetëve, po ka një piknisje reale, ka disa individ elitar, në këtë rast është Maria, të cilët
janë gatshëm me marrë mi veti rolin e ati që hap pisten, ati majës tre kanëshi që qanë historinë. Maria ka studiu jashtë, ka jetu jashtë, ndryshe nga disa tjerë tefa, disa personazhe tjera, edhe i vajt, cilët janë snob, janë të letë, kanë studiu jashtë, por nuk i ka metë asë gjë, ose kanë studiu jashtë edhe kthehen në dhe dhe e shojnë gjithçka me përbuzje, me pesimizm, janë të dorëzum në i fatit, ajo këtë gjë nuk e ka. E jep natyrshëm se Maria nuk ka revolucionare, është një person normal, që njeh lirin, është e lirë mërë në vetës, dhe e kupton në shëshni se kush janë ata korifejt e liris, shëh nocin, shëh edhe personajët tjera, vlerëson të jatin, i cili, pambarësisht se është një trektar i kohënave të vjetra, e ka menjen e hapun në i nërshimeve, në i sërres që po hynë. Pse, kontekstualisht me nxarjet, me pregatitjen e fitimit të pambarësisht, arritjen të pambarësia, se kalojnë në përmjet të hyrjeti, shpadhe syrjeti, gjënturshve, ajo rajtja e madhe që kanë shqiptarët në qëneteten, Maria është një, është ideali i asaj femnes që do të vinte, që menohi që do të vinte ma vonë, në përmjet shkollës, në përmjet kulturës, edhe qenit lirë. Asë një tjetër nuk e mishnon ma mirë të ardhmen e Shqipnisë, se sa kjo vajzë që përbalet për forcat e veta, dëvogla, përbalet me gjithë universin, me të keqen ma të madhe, me fatin ma të keqë, me një bot të ngusht, ka një skenë shumë të fort, ku Maria tenton me e mashtru, është një gru shumë nusja e Dajës. Dinake, po, shumë dinake, shumë e rrezikshme, do të thoja. Që mendon të përfitoj. Mendon të përfitoj, mendon... Personajët do ku të gjëndur, të përhershëm, të universal, do me thëmë. Po, edhe e keqja e këtyre personajët është se për te qenit real kanë një rol caktum social, dhe kur një personar si ajo shaqe aty, imaginoni me hinë politik, me më ba deputete, ose më marrë politik, se qëka mund të kryojnë? Një si Maria, me hinë politik, ose me u ba mësuse, me formu brezat e ri, qëka do të dalin për isaj? Për realitetit që farë ofron? Në fakt, ofron shaqet në politik dhe jo Mariet? Fatkecisht nuk mund të mosu jap drejt, edhe në realitetin shkodran, edhe në realitetin shqiptar, kja është e rendit parë. Do shta është realitet universal, apo jo? Unë kam besim të Maria. Që do të vinë një ditë. Në që se ka një personaj që të banë me u dashonu me të në liber, është pikrisht Maria, me bërshësin e saj, por nuk ka një bërshësi... një bërshësi pa vitalitet. Maria është e bërshë, se nuk e ka të koracin që e keqa zakonisht me cilin njerëzit rrethohen, por ka inteligencen, ka besimin e fort, edhe të hyu, edhe të këvedvetja, se e keqa nuk fiton, nuk duhet fitojnë, dhe nuk do të fitojnë. Do përmi të ndërprerje shkurtër publicitare. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio dashur miq, po flasim për librin Jetë Shkodrane të Cuk Simonit, po flasim me Ardian Ndresën, e ka përgatitur për botim. Zoti Ndresa, ne filluam të flasim për personazhet e librit, për Marien, për dhe personazhet të tjerë, por unë dua të rikthehemi edhe pak historiku të librit. E tham që në 13 qershor të 65-s libri u mbaroi së shkruari. Tani për herë të parë mbas 65 vjetësh afërsisht është shfaqur për lexuesin. Ju thoni në parathënje, me shumë gjasa, kishte nis me punu për të shumë vjetë më parë. Folët për disa shtrezime që i gjetët në liber. A i dini ju historinë e liberit, a kanë ardhur, a i egzistojnë historiat mënyra se si e i shkroj, kure shkroj, pse të ke fundit nuk e qoj për botim, a kishte a i dilema brënda vetës? Cuk Simoni ka pas një jetë që ndahet në dy periudha. Periudha parë është ajo ma e lullzum, ja, fillimisht kam lanë disa dhana, disa koordinata dhe biografike të këparathanja.
studion, punon, jeton në Milano, ka aktivitet patriotik, boton edhe në Corriere della Sera në favor Shqipnisë, të qeshjes shqiptare, kthehet në Shqipëri, punon si mashtron një firmë tregtare, është familje tregtare, dhe për te i kësaj beson tek diçka që asoku e mos lusë farë botnore, kishtë në gjallë besim në shtesa intelektuale nga Argentina deri në Rusi, tek Esperantoja, pse ishte ideja se shtetet kombëtare hynë konflikte, gjuhët kombëtare janë... Duhet një gjuhë mbi të tjera. Duhet një gjuhë. Në fakt, nuk funksionoj. Nuk funksionon, e së besoj se do të funksionoj në njëherë. Nështë ta gjuhë algoritmeve, ashtë e që funksionon, po Esperantoja është një gjuhë artificiale. Nuk e ka asë naturalitetin e matematikës. Merret me Esperanto, nuk është i vetmi, ka disa esperantistat famshëm në atë kohë në Shkodër, Mark Kakariqi, Prenushi, Gulen Koliqi, Kushiniti. Dhe shkruan edhe një libër për Skënderbeun, boton në organe... E shkruan në Esperanto. Esperanto. Një libër... Cili me sa di është përkthyer në Shqip, së fundi. Po, atë pak të në është ributu, me sa di, në vitët 90, ose në është ama vonë. Po, ka diçka tjetër, vitet 30, për 3 vjet nxjerr një revistë me karakter popullor, popullor në sensin që revistat kishin në atë kohë edhe në Gjermani dhe në Itali, pra i drejtohej një publiku të gjanë, jo revistë me karakter akademik, Cirka. Që quhet Cirka. Gutta cavat lapidem, është ajo fjala pesha edhe misioni i saj, pika shpongurin. Pse pika shpongurin? Është pikrisht kjo apinjolli i rinjës kombëtare dhe është i bindur se nëpërmjet kulturës, kultura është jo pika që shpon gurin, menjen tonë që është e shqiptarit që është gur, zemrën e shqiptarit që është gur, lkuren e tij që nuk nin prej epidermit, prej lkurës, prej epidermit dhe deri në organet e mbrendshme, shpeshherë është nuk ka poroz ndaj kulturës, refuzon, është tradicionalist i myllur. Dhe në faqet asa reviste ka një impenjim jashtëzakonshë emancipus, ka artikuj me karakter që i hapin pistat e feminizmit të parë, mos të harrojmë ashtu dhe revista Gruja Shqiptare në vitet 20 në Shkodër, revist me karakter feminist, mbështetës i saj kryesor është Adgjersh Fishta, ka gratë dy besimeve që impenjohen, e impenjohen edhe në politikë, impenjohen edhe në luftën e koplikut, shkojnë, asistojnë, qënë nima në front, qënë nima njerëzve që i kanikë. Pra, është një ambient i tanë ku Cuk Simoni ka vendin e vetë si njeri kulturet edhe si adhëtarë. Fatkecia ti në rëthojza është se i përket një shtreset kamun, është edhe kushrin i parë i Ernest Koliqit dhe... Fatkesia pas 24-s. Mas vitit 1944. Dhe kjo gja përfundon fatkesisht edhe në Burg një periudhë shkurt, se i grabisin Arin, dhe kuptohet në ato kushte jeton i izolum. Ka një koncept për kulturen dveçantë Cuk Simoni, edhe bashkëshorti ati që meriton të përmendet në këtë rast, pse Cuk Simoni aplikon një për atyre teorive më moderne, më avantgardiste, që është deschooling, deshkollarizimi i shoqërisë, fëmijët e vet, nivelin e ullë të arsimor i shkollarizën në shpi, po a i që në shkollë, masën i paracitën dhe kuptohet, pranohen projime shtetit e tjera. Pse shkolla nuk mund tjetë, nuk duhet edhe nuk mund tjetë i vetëmi institucion që formon persona. Cile ishte arsye që a i nuk i qonë fëmijët në shkollë? Besoj se... Ideologia... Arsyja, po adëshim mos besimin në një shkolletet politizume, të ideologizume, dhe mundësia, që ishte, se kuptohet një gjatë tjilë, nuk mund bëjë në vitet 70 as 80, mundësia që në atë kohë ishte që një fëmi me studiu në shpi, dhe mu paracit në fund në provime, dhe mu paranu në nivelin matë në altë, nivelin superior të studimeve. Dhe fëmijët e ti janë gjeni, janë përkthyesa, leksikograf, violinista, janë personalitete, janë persona të realizum një jetë, kanë lanë gjurëm.
që në këtë kontekst vepra e tij është diçka që punohet në heshtje. Jam i bindur që ka fillu herët me punu për romanin, por nuk ishte asnjë lloj shancit që një libër i Cuksimorit në një periudhë kur lufta e klasave ishte në kufit maksimal saj, kur botoheshin vepra, kryesisht vepra mediokre, ku partishmënia dhe skematizmi i një rrymësi realizmi socialist ishin të detyrueshme, një vepër e tillë, pavarësisht se është vepër me karakter patriotik, s'ka, ai vetë nuk ka kënë një person që e impenjon politik, kur? Është një vepër me karakter patriotik dhe menoj se në një pikpamje ka arrit me qu shumë përtej sforcët e Pashkovas me bardhën e Themalit dhe sforcët letrarit, krijimtarisë letrarit të Domnos Nix me romanet e tia. Pse është po ajo Shkodër, por Cuksimoni është shumë më modern, edhe nga mendimi, edhe nga gjuha, edhe nga mosha kuptohet, se është më i ri se ato dy që përmendon. Në fakt, unë mendoj që romani është, të paktën nga mënyra se si është ndërtuar, është sot mund të quhet një roman modern që ndron në kohën e sotme me dinjitet. Megjithatë, pse thoni që besojmë në parathënie, besojmë se arsyeja kryesore pse ky dorëshkrim ka mbetë në sirtar deri sot ka qenë vlerësimi i gabum që është dhënë rreth vlerës së tij. A ka qenë ai vetë që kishte dilema dhe dyshime apo? Jo, nuk e kam fjalën tek ai vetë, e kam fjalën tek personat që kanë pas në dorë dorëshkrimin dhe kanë pas mundësi me nxjerr shumë përpara. Janë step, se kanë menu se nuk është se vlenë atë shumë. Një gjykim të etika bu. Një njeri ka i shumë i lidhur me shkrimin. Vetëm këtë roman ka shkruar, apo ka dhe të tjera dhe shkrimi në sirtar? Me sa di unë, jo. Ka publicistik, ka vepra që përmendëm në Esperanto, artikuj. Ka një përkëthim i cili meriton me u përmend, përkëthimi i aventurave të Pinokut Carlo Collodit. Në mos nga bëjsh botuar së fundmi, apo jo? Varianti i ti? Botimi i parë i përket vitit 1935, ka një parathanje të jashtëzakonshme, ku tregon mënyrë del shpirti, del forca edhe ato shtysat pedagogjike që ka pasë Cuksimoni, si krim, si krijus. Që ndjehen edhe në këtë libër. Ndjehen edhe në këtë libër. Ka kënë pedagog kërë krejet. Pra, pedagog është taj për i greqishtes, paidos agen, a i që i merë fmit dhe i drejton. E i ka, nuk ka menu veç për fmit e vetë, ka menu për gjithë fmit dhe tregon në parathanje në 1935 të Pinokut, se si pashtu të ishen barit ju bagati me marë tragetin marë në Shqipëri dhe tek një vetrin pashtu ty Pinok, unë alat mora e të thash po e marë, unë të ashti po e thjeshtëzoj komplet dhe po të baj me fol Shqip, edhe Pinokun e ban me fol me të vërtet Shqip. Lasë Shantoja, kur merë Pinokun e ti, ishte i mërgum në Lamot, në Jurën Berneze, në Zvicër, i ikun prej Zogut, është i mahnitun dhe i shkruan një letër që ka met, letër për këthysit Pinokut, edhe e kanë qujtë baba i Pinokut. Është kongjenial me Collodin, me Carlo Collodin përsej për këtë forcë me cilën aje ka dhanë Pinokun gjurë në Shqipe, dhe Pinoku i ti ka formu nërgjegje dhe e brezave tanë, në Shkodër, po edhe manaj, se ka gjurëm, ka qarkullum. Je Shkodrane, në njerë më kryon të përshtypja në kërë lezoja, sigurisha brënda një muzeu, një loj muzeu etnokulturarë, zbuloja disa gjëra që në fakt i kisha ditur gabim. Për shumbull, në një moment aty përshkruet një dasëm, dhe aty kuptova që ajo i vargu i famshëm, sa bukur ka dalë nusja, nuk isha ashtu si që kërë menduar unë, nuk kujtoja se ishte nusja dilte e bukur kur zbukurohej, në fakt nusja dilte e bukur ose jo, në basi zbulohej, sepse nusja vinte nuk e njifte, nuk e dinte as kur se si ishte. Dhe po mendoja, nëse nusja nuk dilte e bukur, qëfar ndodhë të këndohej një të këndë prapë, nëse ishe e shumtuar? Me atë sa di unë edhe me atë sa e kam jetu unë, episodet tila kënoj me ironi. Edhe ka dhe variante tjera,
të snjetës, snjetës kanë ku të zëvënsohen fjallët dhe delën pa një formë me ironi mungesat estetike nusës, por përdoreshin edhe truke tjera, se momentin me që gratë, edhe ato katolikët, ato muslimane ishit mërtisën atë mulume, kur vajza që ishte kandidate për një fejes, si ishte krejt e bukur, krejt e hishme, nëzirej personave cilve, sidomos femna, nëzirej mu pa një kushrin ose motra asaj, që ishte shumë ma hishme, dhe në momentin e fundit, mosen ishte ajo e vërteta, me surprizën e madhe. Në fakt, ju that, nusja nuk ishte dhe ajgje bukur, unë thash e shumtuar. Cuk Simoni, në një moment në libur, kër përshkruan festën e Shën Markut, përshkruan dhomën ku ishte në gratë, që ishte e ndryshuar keq me një kandil, dhe thot, vajzat e bukura duke shën dhe më të bukura nga kjo dritë, ndërsa të moshuarat dhe të tjerat, të tjerave, u theksohen të metat. A i nuk thot, pra i përdor një eufemizm të tjerat për të shëmtuarat. Dhe me sa duket, kjo eleganca e ti, do me thënë, ishte një tipar, apo? Pa tjetër, eleganca ti shihet të këfjellu të kujdesi që ka për personin e vetë, po të shojmë në shumë fotot marubit del, pësa është protagonist, ose të pakten pjesë marës në gjarër shumë të rëndësishme gjysë parë shekullit 20. Ashtë i veshën shik, ashtë shumë i kujdesum për detajet. Ashtë i kujdesum në detajet që përdorë në gjuhë. Kjo është një foto e Marubit? Po, është një foto e Marubit. Një portreti ti. Edhe në gjuhë është shumë i kujdeshëm. Në rastin konkret, nuk është diçka e kanëshme me e qujtë një femën shëmtume, por në qose nuk ka fatin me hinër ato të hishmet, atëherë... Ashtë të tjerat. Ashtë diçka tjetër, atë nërshme. Dua të rrim dhe pak të këto elementet muzeal, po i quaj, dasma, sërish, janë përshkruen sofrat, prandahen sofrat, ku do rrinë njerëzit si pas hierarkis, edhe ishin në kamësit që kujdeseshi se cili nga një në kamës për sofrën. Në momentin që a i qonë të ushqimin, e qonë të duke gënduar, atë të tjere duhet i përgjigjeshin, pra ishte një dialog. Cuk Simoni shkruan, i përgjigjen atë sofrës, por duke qenë e shumë të të moqëm edhe zotni, nuk ju dukte e hishme për ta me këndu. Edhe ata i përgjigjeshin ata që i përgjishën këndë ishin në nëza, pra mësë duke ta me shumë autoritet nuk preferonin. Por pas kështë qënë një lojë kështu tradite shkodrane, qa është kënga e japrakut, kënga e pilafit, a janë ruajtur elementet të tila në dasmat shkodrane, qëfar të ta ishtë vogla mund të janë ruajtur endë sot? Deri para, kam kënë fëmi, deri para 40 vjetëve, 30 vjetëve, dasma shkodrane nuk është bo me këngëtar, asë me orkester, po thamë nërthojza në sensin e mirë të fjallës, mercenart, pagum, e kanë bo vetë njerëzit, pjesëmarsit, ato vetë kanë kënu, se në gjithdo fis ka pas, edhe aty, tregon në liber, ka pas një person që ka kënë i dalun për bejte, ka pas zatë mirë, ka ditë me kënu, si gra, si burra, pra dasma ka kënë një moment ku kanë dalë në pah, ka dalë në pah një gëzimi natyrshëm, nuk ka pas nevoj, njërzit nuk kanë shku për me pi, me hangër, po kanë shku për me bëqef. Dhe kjo që është kriju vetë vetishëm prej persona që kanë marë pjesë. Konga e praku dhe konga pilafit që është njëta, janë strofat nërshme njëti s'kong, po atjetër edhe sot njëhen, nuk e dhja, a kënohen ma se tashma kanë ndru shumë zakonet, por edhe valet që janë, se në Shkodër valet kanë kënë janë kanë, po që në valet janë të kënume, i kanë dhe njetë darsënës. Në takë një përdorë shpesh të këfjallë që në këndoj një valet, që më duke i pak e qudishme, po ja që pas ka pasur shpjegimin e vetë, ishe një valet kënduar. Janë elemente shumë të vjetrat kulturës shkodrane, cilat fatmirësisht një muzikolog i famshëm që ka vdekë në rrethana tragjike në bombardimin e Firenzës në Korneluzit Botnore, Gjon Kujgjia, i ka mbledhë.
edhe i ka butu, sa ishte një jetë, janë me kor a cappella, aty kemi një epizod të kë shtregullat, kur thot shkun me manin, tregon një epizod, një fest që bëhet. Nuk e kuptoj të termin, në fakt, që bëhet të kë festa e Shënmarkut, apo ja? Bëhet të festa e Shënmarkut, kuptohet kjo e roman dhe nuk respekton, po thone, nuk e nin, nuk e ka të nevojshme me respektu krejt kalendarin djedhor. Zakonisht të festa e Shënmarkut, shtregullat, por është bëhet dhe kur është shkun mani, paka shumë në qeshor, kur është koha manave, janë knu valet, dhe valet janë pa muzikë, nuk ka instrumente muzikore që ishë shënojnë. Knojnë është kor a cappella, janë mashku dhe femnat, cilët ecin, janë përbal një tjetërit. Dhe dialogojnë. Dhe dialogojnë, janë kanë shumë bukra, janë të periullës të shekullit të 15-16. Kanarë si relike dherën shekullit 20, fatkecisht sot janë zhduk, i kemi të... Thjesht nuk përdoren, nuk janë zhdukur, në thjesht nuk përdoren. Se nuk mund të përdoren një cagjirat vjetra dhe kalli, i fusim në muzea, ma i kemi, i ruaj. Në të paktin në të visarin kulturës tonë i kemi, falë Gjon Kujgjis, pëse a i ka më rrit me prodhu edhe muziken, vijen harmonike, melodin, t'yne dhe kemi edhe tekstin, se teksti kujtohet edhe sot, por muzika është fatkecish kur s'jan njerëzit që e kënojnë ose që i përdorin, harrohen. A i e ka bakë këtë gjanë në gjysën e partë që shekullit kalumë. Dua ta mbyllim me elementet autobiografik. Diçka thamë gjatë bisedës, ju e përmendni këtë, e theksoni që ky libër ka elemente autobiografik. Unë kur lexova këtë shpjegimin tuaj në parathënie, më kujtoa një moment në La Scala, ishte një grup shkodranësh në Scala dhe po ndiqnin një shfaqje të Verdit. Ata, pa pritmas shfaqjet Verdi, ata e shojnë, pra disa shkodranë e shojnë. Cuk Simoni ka jetuar në Milano dhe mundet që këj moment ka qënë realisht një moment që ka përjetuar vetë. Por qëfar elemente është të tjera, mirëfillë autobiografike kanë liber? Vetë në gjarja, jeta e Marijes, personajët, janë personajët që cilat aja frëmzu prej njerëzve që ka njotë. Ashtë një afrë me familjes ti, Maria. Mënej ka një galeri tanë karakterës që ai... Që janë bështetur në modele konkrete. Exakt. Si ato negative, si ato pozitive. Kuptohet se për arsy që janë të imaginushme, nuk ashtë e fështirë sot mas 70 vitesh që ashtë shkru vepra me identifikullës, do të kishtën në një vlerë, se kjo nuk ka kronik, është një vepër letërare. Jo, nuk ka vlerë, tani sigurisht, është kuriozitet. Oke, vlerën e kuriozitetit po, por jo për te. Janë personajë reale, edhe ajo shëptorja e shpijës, që është një figurë shumë interesante, edhe anën me shumë vërtetësi, njëri i shpijës, edhe pjesa e këtyne rëshperve që nuk e kanë kuptu modernitetin, tregtar pasanik, nuk e kanë kuptu modernitetin, që janë enet lidhun me tregun e pazarit. Për mend fillim Simon Roten, të kë libri kujtimet e tia, edhe Simon Rota për pazarin, për shemë, ka rrësime shumë negative, se pazari është një relike mesjetare, nuk mund tregtia në shekullin 20, nuk mund të banë të manë pazar, në rënë, ideja ka nërshu komplet, pra në edhe dekadenca Shkodrës, nuk ka vetëm fakti që hekurulla që bëhet që lidhë Balkanin lindorë, është vetë mentaliteti që nuk i përshtatet borgjezis që lindhë dhe tregu të ri që po që lullëzën. Pra, ka një arsy që shkakton dekadencen, dhe kjo arsy është e lidhën me mujesen e elasticitetit me nërtë, një klaset tanë e cila është e lidhën një krah me privilegjet, me Turkun, pjesa që është e lidhën me privilegjet e Turkut, pjesa tjetër është e lidhën me idejën se trashëgimia edhe përkatësia e një familjes të madhe është garanci për sukses. Nuk është e tjilë, se suksesi nuk është suksesin të rekti, por edhe në jetë, edhe në kulturë, nuk është diçka që trashëgohet.
trashëgojnë smundjet, trashëgojnë borxhet, por suksesi i kulturës duhet kultivohen. Po nuk u kultivone, kuptohet, ka një rol caktuar për katësia një shtrese të pasun, pse nisesh prej një piknik, prej një startit shumë më të avancum, më të privilegjum. Por të gjithë fillojmë klasën e parë me abitarën. Nuk ka për aty në që fillojnë me teorinë e relativitetit. Kështu që edhe në jetën e përditshme, nuk mund të krenohesh me të partë të tu në qose ti nuk jenë gjanje me e që për te i punën e tyne, atë që kanë bëha ta. Zëvendrisa, unë duhet të mbyllë me përmasën filozofiket libret e folëm ne për këto ju e shpjeguat. Është përmasë e jashtë zakonshme që është e situash përmblidhet, gjitha rrezet përmblidhen tek Maria, tek mënyra se si ajo situash mbizotron ndaj të keqes, ndaj fatit të keqe, ka është destini saj. Ka një shprehje interesante, ka shumë shprehje interesante, por njëra prej tyre është, përgatitja për festën është më e gëzueshme se festa vetë. Dhe do tilla leksione, po e quaj, libri është plot. Ishte kënaqësi ju që u pata në bibliotekë. Ju falenderoj për ftesën. Dashur miq, mbritëm në fund të bibliotekës edhe për sot. Folëm për librin Jetë Shkodrane të Cuk Simonit. Ishim me Ardian Dresën. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju kujtoj se do shihemi pas një jave. Deri atëherë, mirupafshim.